Të dashur bashkëdhëtar, përshëndetje. Përmes fazës së dytë të riadhësimit, kemi arritur të akomodojmë nga data 18 prill më shumë se 2500 qytetarë shqiptarë nga mbarë bota. Kemi zgjidhur problematika të vështira nga destinacione jo lehtë aksesueshme. Gjithçka kemi bërë deri tani është arritur jo vetëm nga impenjimi i të gjithë grupit të punës, por edhe në saj të bashkëpunimit dhe mirëkuptimit që ju keni treguar. Sot kam një lajm të mirë për të gjithë ata qytetarë që ndodhen në pritje për të rikthyer në Shqipëri, në adheun e tyre. Masat lehtësuese që qeveria shqiptare do të ndërmarrë, duke filluar nga data 4 maj, do të impaktojnë edhe procesin e riadhësimit. Ju lutem, tregoni vëmendje për mënyrën e re që do të përdoret nga ju për të rikthyer në Shqipëri. Të gjithë shqiptarët që do të riadhësohen duke filluar nga data 4 maj, duhet të aksesojnë direkt faqen Air Albania për të kryer rezervimin e biletës dhe për të rikthyer në ADH. Gjatë këtij procesi, ju duhet të deklaroni adresën tuaj të banimit, pasi të gjithë ata qytetarë të cilët banojnë në zonat e deklaruara të gjelbërta tashmë nga Ministria e Shëndetësisë, do të duhet të karantinohen 14 ditë në hotelet e përshtatura si struktura karantinuese COVID-19. Ndërkohë, të gjithë qytetarët të cilët banojnë në zonat e shpallura si zonat e kuqe, do të vetë karantinohen në banesat e tyre, me përgjegjësi të plotë dhe të monitoruar nga policia e shtetit. Për të qartësuar më tej, secili nga qytetarët që do të aplikojë për një biletë, duhet të deklarojë me përgjegjësi të plotë ligjore vendbanimin e tij. Pra nuk është më i nevojshëm prenotimi i hotelit në fillim, pasi banorët e zonave të gjelbërta që do të riadhësohen, do të klasifikohen për karantinë më një herë pas rezervimit të biletës. Gjatë udhëtimit tuaj në bordin e Air Albanias, ju do të keni një formular. Ky formular quhet formulari i vetë deklarimit, ku me përgjegjësi të plotë ligjore do të shkruani edhe një herë adresën tuaj të banimit dhe më pas do ta firmosni. Më duhet ju kujtoj se ky formular ju ngarkon juve me përgjegjësi ligjore dhe në rast të deklarimit të rem do të aplikohen masat penale sipas ligjeve në fuqi. Policia e shtetit do të monitorojë të gjithë procesin nga momenti i mbërritjes tuaj në aeroportin e Rinas. Udhëtarët e riadhësuar do të ndahen në dy grupe në aeroport. Banorët e zonave të gjelbërta do të dërgohen me autobuzet e vënë në dispozicion në strukturat karantinuese. Ata, ashtu si dhe në rastet e mëparshme, do të duhet të mbulojnë vetëm shpenzimet ushqimore, prej 7 euro në ditë, ndërsa shuma prej 14 eurosh që korespondon me akomodimin dhe shërbimet do të mbulohet nga shteti shqiptar. Banorët e zonave të kuqe do të udhtojnë drejt banesave të tyre për të vetë karantinuar, së bashku me të gjithë familjen për 14 ditët e ardhshme. Në rast se dikush nga banorët e zonave të kuqe dëshiron të karantinohet në hotel për të mos penguar vazhdimsinë me kushtet e lehtësuara tashmë për familjen e tij, mjafton ta deklarojë këtë në formularin që do të plotësojë në avion ose gjatë procesit të rezervimit të biletës. Lajmi i mirë për masat lehtësuese në të gjithë Shqipërinë duhet të shoqërohet me veprime të përgjegjshme nga secili prej nesh. Kemi luftuar këto tet javë të gjata dhe të mundimshme me armikun e padukshëm COVID-19. Ja kemi dalë jo vetëm për shkak të impenjimit kolosal të qeverisë dhe të strukturave shtetërore, por edhe sepse ju të gjithë keni kontribuar me përgjegjshmëri dhe keni treguar sjellje qytetare ndaj çdo mase të marrë për parandalimin e kësaj pandemie. Të dashur bashkëqytetar, edhe sot kërkohet bashkëpunimi juaj tashmë me kushtet e reja të vendosura për riadhësim. Dëgjoni me vëmendje mesazhet, lexoni me vëmendje të gjithë udhëzuesit që do të shpërndahen për mënyrën e re të riadhësimit. Deklaroni me përgjegjshmëri vendbanimin tuaj dhe mos vini vetë në pozicion të vështirë. Mos detyroni organet ligjzbatuese të ndërmarrin masa ndaj jush. Ditët që po vijnë, padyshim do të jenë më të mira nga ato që kaluam, por vetëm nëse të gjithë së bashku, ashtu si ne dimë të përballojmë vështirësitë, do të vazhdojmë të respektojmë me rigorozitet protokollet dhe rregullat e shpallura nga Ministria e Shëndetësisë në luftën kundër pandemisë COVID-19. Ju uroj shëndet të mirë mbi të gjitha dhe rrugë të mirë për natën.